Për të folur pra për përplasjet në parlament, mungesën e Ramës atje dhe shfaqjen e tij krah Erjon Veliajt në Bashkinë e Tiranës, por dhe sa lart mund shkoj SPAK me këtë ritëm pune që ka nisur, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Agron Shehaj, deputet në Kuvend, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në NAU. Ermal Asimja, politolog, mirëmbrëma zotë Asimja, mirë se erdhe. Ylli Manjani, jurist, mirëmbrëma Manjan, Arjan Çani, gazetar, mirëmbrëma Çani. Dhe Kreshnik Spaju do të jetë me ne në Skype. Mirëmbrëma Kreshnik. Mirë se erdhe. Pra, si që patë, Rama nuk ishte sot në parlament, duke i mohuar opozitës dhe interpelancën e kërkuar për reportajin Eraj 3, por shkojnë në Bashkinë e Tiranës, krah Erjon Veliajt. Shumë e kanë komentuar shfaqjen e ti në bashki si një mbështetje të hapur ndaj Veliajt, sidomos pas vajtjes e ti në SPAK, ku qëndroj për 7 orë me prokurorët të tjerë. Batutën e Ramës se vetëm Alia Meti mund ta çonte në Bashkinë e Tiranës pas kaq vitesh e kanë interpretuar si një mesazh për Veliajn. Zotja Simja, për ju çfarë domethënie kishte prezenca e Ramës në Bashki sot përveç dekorimeve për Alia Metin? Ka është një histori, një konferencë Sigmund Freudit në Amerikë. Kuptohet masi psikanaliza ishte bërë e famshme në Europë, shkojnë atje dhe fillojnë edhe pyetjet ndryshme si interpreton këtë, po kjo si interpretohet, po kështu. Edhe dikush i thotë, po kjo cigare, se pinte kështu cigare mëdhaje, don pure, po kjo si interpretohet? Dhe Freudi bën sikur mendoi shumë e thotë, nga një herë një cigare është thjesht një cigare. Don kam përshtypjen që në këtë situatë ku jemi ne, çdo që të thotë edhe të bëjë Rama, mund ta interpretosh në të gjithë mënyrat e ndryshme. Besoj që është një lloj cikleti që ndjen dhe ai vetë. Sepse të gjithë janë të prirur tani të kapin mesazhet e fsheta që do thotë. Ndoshta dhe jep ato mesazhe, po prapë në anën tjetër pastaj mendoj që ka një lloj ka një vëmendje aq të madhe dhe kjo vëmendje e madhe prodhon pastaj edhe ide qëndrime teori nga më të ndryshmet. Pa na dhënë mundësinë që të jemi 100% të sigurt se çfarë çfarë po ndodh ose çfarë qëndrimi mbar Rama. Një gjë është më duket mua të paktën deri në këtë moment ndryshe nga rastet e tjerat më pashme, për shumë nga rasti i Arben Ametajt, ose Sajmir Tahirit, kur Rama dilte me një herë dhe mbronte personajin në fjallë, në rastin konkret kemi një loj përmbajtje, vetë përmbajtje, jo të rejqe, po vetë përmbajtje, do më të pak të në Rama nuk ka dalë, ose nuk ka bërt një të njërë që ka bërë me dy personajet e më pashme. Ndoshta mund tjetë iluzion, ndoshta është thjesht çështje kujdesi se duke patur parasysh se çfarë ka ndodhur me dy personazhet e mëparshëm, nuk do të donte që të gjendet një tjetër situatë. Ndoshta patjetër mund të ketë edhe krisje gjëra të brendshme, por këto pastaj nuk i dim, janë gjëra që informacioni që qarkullon më tepër në kafe se sa tek ajo çfarë ne shohim dhe ndjekim në media dhe që është analizueshme nga pikpamja politike, le të themi. Por ky është një element që më duket më interesant. Do thëmë, të pak të ndirin këta moment, se varet si do evoluoj pasaj në ditët në vijim. Në vijim, okej. Edhe për Manjani dhe për Çanin. Tani, si e pat faktin, pavarësisht ceremonis, se dakord, Rama ishte iftuar, po edhe po të donë të dhe mund të kishtë shmangur, po gjithsesi, ju përgjigjë ftesës së Veliajt. Si duhet lexuar e gjitha ajo që ndodhi sot? Ka një shprehje aty ku jam rritun që thonë, gurët e mira e fjalë në strajc. Strajc është torba. Kjo është fiks. Kjo fota që në nëzorët ju, është që thëmë fjallë të bukra, erdi Aliu, Ali, si e ka kjo? Ali Ameti, pa. Është jo Ali Ameti, pa, dhe Ali se njefi të vikë tyre këta, nuk bëhen bashkë ma. Nuk bëhen bashkë? Jo, nuk bëhen bashkë. Pse? Sepse unë shofë prej kohësh nervozizmin par excellence të Erjon Velis në të shprehur. Ashtë nervoz është, sa që putë gomarleq, është një gomar institucional i lindur. Mirë. Si mirë? Jo, ti është të ruaj me tikën, të ruaj me tikën. Gomari ka majtë zotin, mos për më qatë të qënë e tika këtë të shqishë, më në nërpreme e tikë. Dekord? Sepse gomari është aje që i dele dhe thotë bugjetin e Parti Socialiste, që ja pas ka qënë spakut, kë, hajvan, gomari është ja. Së më t'i thush drejtu së shteti këti. Së më të rinë i zy shteti një hajvan i tilë, që i dele dhe thotë atje që i kemi dhe në spakut ne Partia Socialiste bugjet. Kë, banë dhe socialist të shi, krejt pa pritur, u kujtu të bëhet dhe socialist. Dhe në Bashkinë e Tiranës nuk ka asë një socialist në punë. Kë, pse e bënë këte? Është në halë. Kërkon mbrojtje ke Partia Socialiste. Kërkon mbrojtje politike. Pse e kërkon mbrojtje? Do të thosë se ka! Ja kanë heqë! Kjo është historie. Pra ne themë në grujtë gurët në strajcë. Ja ka mushë strajcën me gurë, se kjo rama qoj edhe, për me në Samirën e qoj të shpia bardhë, Moniment, jasë moniment. Sigurisht. Se i harroni këta gjëra. E që në shpitë barë, sa mjenë mo.
E uli me Obama në atje, u që po lufton të trafikun, e tërë, iku sa mirë. Mirë pafshim, a u vidre zehen. Nuk funksionojnë gjërat këshu me i foto apo me i gjë. Problemi është shifni nervozizmi në gjës. Rëdhën Velia i sigurisht është nervoz. Veçanërisht, shifni që a bërën, a i bërë një lajmë nga zgjëja. E thirën në spak, të thrasin në spak, nuk është një gjë, jashtë zakonshme më. A ju bërë lajmë komenti i këti mbi thirën në spak, kjo bërë i lajmë. Pse? Së është në siklet. Ka siklet madhe, ka siklet, jashtë zakonshme, kërkon mbrojtjet e partia socialiste. Ky është në kategorinë aty, ky është njësoj si Lul Basha, në anën tjetër. Janë politikanë të tipit parazit, që jetojnë të kurrizi i shefave të tyre, dhe i marrin maksimumin. Rën Velia është një politikanët dhe Luzim Basha që kanë përfituar nga pushteti respektiv i Edi Ramës dhe Isa Liberishës, ky tjetri. Dhe në sekondin që u duhet të mbrohen pa babalaret e tyre politik, pusin budalliqe, rif çakputej. Është hajvan total, që tregon që është bosh. Nuk njeh gjë, nuk njeh institucione, s'njeh ligje, s'njeh asgjë fare zero, është trup i madh më tjetë ky kryetar bashkie. Është skandal. Kjo është shqetësimi i kryesor. Dhe çfarë bën? Kërkon ndihmë tani. Or ndihmoni se ose atyre që thot spaku që thot koleksa kolegu, bravo ekipi aty Aldin Dumari, dhe kështu Aldin Dumari sikur shëmbjellën kopshte, kuptoti apo jo? Ndërkohë Aldin Dumari shpejt japi llogari. Kushdo që ka shkuar atje di shumë mirë çfarë është ajo histori. Që 37 orë aty që thaat bështyma. E kupton duke fol. Okay. Dhe kjo është një histori e cila ky vazhdon ta relativizoj atë hallin që e ka zënë dhe përpiqet të kërkoj mbrojtje. Pra un këtë analistë e Renvelis shoh që sigurisht Edi Rama ja ka heqë mbështetjen. Ja ka heqë mbështetjen. Dhe e lidh edhe në deklaratën e parë fare të Edi Ramës. Të bërë sot. Jo. Që kur doli Renvelia që kërkoi mbrojtje që tha un nuk jam më i mira me këtë se Edi Rama bani një dalje jo fort të tensionuar. Përgjigja e Edi Ramës ishte më e njëhershme. Jam dakord me Renvelin pikë presje, fjalë të mira, gurt në strajc, por reformën e dua më shumë. Okay, ju lexim jo.